Jam Hoxha Zam, ju përshëndet bosi. Mreti i TikTokut, King Rasim, jam tu bo kaftjell, sup, speca, turshime, vo. Të në herë në nush jemi qitke, edhe mërë malli dhe shajtë e bëj. Edhe të kënosh nëse të po shpi. Mu ka mërzit buka për jashtë, Allah. Pasha Allah, po. Eh, që s'beson që shkoni, shkoni. Që e sup, sup, që e speca, që e vot ku i bona. Do më thonë veç i rrehit, tak, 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 tak. A dini mi rreh vot atë shkret, a që mëse boba dhe vot që jas vot që një shkret. Kjo është e vërteta. Edhe nuk do të nalëm për para do të këshyrëm. Shpalla Allahi në një më, mu edhe juve të tove, kjo King Rasim, ju përshëndet mreti i TikTokut, bosi Honeverit, kjo është e vërteta. Hasmit i kup zemra. Nuk kanë zbor, më kanë kojtë nonë. Ej, o burë, s'di që o bo që po më dojnë femnat që tash po shfa mirë, po më dojnë femnat shumë. Prej kjo, tash du mi lidhe flokë bardha, keti bardha bo shtu. Teshat e bardha, mjekrën e bardhë, flokët e bardha, si janë. Edhe veç dasin sardë. Jo është abe. Si janë. U tranum të njerëz e burë, kur po foli me një femër, qas mi shkuj për mu, ej, no, me qelosa. Ua, po donë, unë jem Mitrovica Alio, po donë, s'muni me ftof, kërka be me je. Jo kam gjakun e amët. Po i na gjori kup zemra. Hej, no. Qas po shkruj do të për mue. Nuk e di pse qa u bo kështu. E kena dikën të fol, po hasmit, po do më kup zemra, po këshirë me prish punë. O, djem, o një maj që e lidhe dhe zgjidhi, që të du vetë bëj, o po dollë. Jeni të vogël, dhe që të merë në ju veshur e kum punue, o po dollë. Unë jam ok i moqëm. Është zemër të tonë, ngërë që ngërë që. Dhe motra, Bëni në mirë. këtë jetën tonë, askush s'ka shpëtu pa sprova. Secili prej nesh ka diçka që e mundon. Disa me pare, disa me shëndet, disa me familje, e disa me zemër. Por mos haro, kjo është jeta. Allahu nuk e ka kriju për me qenë e lehtë, po për me na sprovu kush beson vërtet. Allahu në Kur'an thotë: A mendoni se do të hyni në xhenet pa u sprovu? Ashtu siç u sprovuan ata para jush, ata u tronditën aq shumë sa i dërguar dhe besimtarët më thanë: Kur do të vijë ndihma e Allahut, vërtet ndihma e Allahut është afër. Vëlla e motër, shpesh kur na godet sprova, fillojmë me u mërzit, mu anku, po durimtarët e din që Zoti s'harron. Durimi nuk është me ri e mos me reagu, po me thanë me zemër, o Zoti im, unë e di që kjo vjen prej teje dhe ti e din më mirë se unë. E ki të sene ti zotë të nëtë, për ata, Kur Allahu e don robin e vet, ai e Sobër sprovon me po, atë. sobër, sobër. Pra nëse je i sprovum, mos u anko, mos u Ankora mërzit. që, s'ka më mërzit, vesh, Ndoshta të ngrit, edhe maj forti, po të pas pastron prej Allah, që mëkateve, ose po të përgatit për një gradë më të lartë në xhenet. S'bën më dorëzu kur një. E di që nuk është lehtë, por mos harro, edhe pejgamberët kanë vuajt. Ibrahimi alayhis salam u sprovu me djalin e vet. Jusufi alayhis salam u tradhtua prej vëllezërve. Ejubi alayhis salam humbi gjithçka, Kjo është e pasurinë, vërteta, kjo është e shëndetin, fëmijët, po kurse humbi durimin, ai tha veç, unë jam prekur nga e keqja, e ti je mëshiruesi më i madh. Shiko çfarë fjale, pa ankesë, pa mllef, vetëm besim. Ky është shembull për Qash neve. besim kam, Që edhe kur na s'ka. sprovon jeta, Kush që mos që u më lig, të ko tjerë, po sha po, Allahi, na qa që afro vjetë më që me shumë zotë, të që Zotit. ishin gabime dhe. Allahu thot Kështu përsëri në sprova që Kur'an. mi ka të shu Allahi, shumë e Allahu kota në është bo. me durim. Nuk kishë që bona, s'pota, s'fiti s'kisha posi qita makarona. Qyre qoji? 5 minuta, e 5 minuta vesh. Për 20 minuta kom bo qëta buk, posh, për 20 minuta. Kur dën, dën, kur dën, dën. Tash e marrë ho, edhe i lojant, e pi qojin, edhe ja futi gjumë. Ajde! Mas pori shkojna me një bismillah. Ajde për ajde. Bismillah. La ilaha illallah, Muhammed Rasulullah. O Allah, në të tone. O Allah, largëna shejtanët. Njerëzit e poshtër, njerëzit mocat e zeza, a zoti ftyrë e marrë. Mm -hmm. O pasha, loj lope. Mm -hmm. Ta kënaq zemrën, besë zoti. Kep. Mm -hmm. Fukara po, po fukara i poqë. Më ka mërzitur, s'po di çka me hongër ma përpara, besoni. Kështu, po më binë mend do senet vjetra, ku me bo lakna me mish, terën, këtë senet, që ato një herë i bëshëm ku me bo. Mm. Mm. Provën e shta. Speca torshi. Po zhetni mirë. Gjunja vot, qënë qashtë. Ta knash shpirtin. Provën e veç një herë që të poshtë zoti. Kush ko të Specat merrni po zhetni mirë. Edhe gjunja 3-4 mua. Edhe në gjoha. E sheh qysh bohet. E ki me thonë bravo Rasim, faleminderit për këtë recept. është e lehtë. S'ki punë. Specat i merrni i preni, të vogël, po zhetni mirë. Vot i merrni i dhene edhe bam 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 i rreni pak. Ja gjuni, më gjithë një bukë. Mos rëni unë. Kë, këtë së më me po. Duhet më më po. Nuk e vëgjenë që ashtë të boshtë. Me ka qik pulës edhe plus me mish terën. Ish pak grima me shumë, një gjumë, i ja perë, ta knaqë zemrën, kalofsh mirë.